vetëm me pyetje. Në këtë rajon X, po themi X, që do ketë patjetër drejtues të partive të mëdha dhe partive të tjera. Pra gjithë drejtuesit, ta zënë gjithë drejtuesit e 11 subjekteve, janë dhe ata në vëzhgim nga SPAK-u në këtë, pra hetohet dhe në këtë drejtim, apo në një farë mënyrë hetohet dhe në ata të vegjlit? Shiko, SPAK-u ka pritshmërinë se kush mund t'jenë më të mundshmit, kush kanë akses, kush kanë fuqi, e kanë informacionin, ndërkohë është përcjellur informacion dhe nga subjektet që ju preken drejt për drejt interesat, po kjo nuk do të thotë që vërtet Shëmsiu që po na blihen votat apo na vidhen dhe mos tjetë mbikëqyrje Shëmsiu që thot kapet një Hajdutin. Se mund të ketë raste që Hajduti thot kapet një Hajdutin. SPAK-u është ndërgjegjësuar tashmë dhe është në vijën e kuqe. Do të dështoj me strategjinë që e hartoj vet apo do të bëj kurban? Ajo kjo takimi me OSBE-n, kjo është fiasko fare njëri. Se është fiasko? Anërin se na e prishe temën, si që nga fiasko? Jo, po bëj një batut tani me këtë. Jo, nuk të prishe temën. E pare është turp, dalë shkosh atje, thuj, kam dhoni 24 kompjutra, se du të më thush që bëjnë këta kompjutra njërë. Këta kompjutra s'bëjnë asë i gjë, për të shënim, i kam dhënë printer e skaner, që do skanojnë ta, që do printojnë? A kupton, kush janë mekanizmat? Pra, në të më thua si shta Zoti Prençi për shembull që i kam quar 20 drona, i kam quar një 20 makina spy. Sa thash drona unë? Po them unë, po them unë. No. Kam quar 20 makina spiune, për shembull janë ato që kushton dallojnë. Aparat përgjimi. Aparat përgjimi, i kam quar se ka ose bëja këtë tagë. Po të thua që kam quar se bëra. E printera, e skanera dhe 20 kompjuta që ta të majnë shënim, kjo është një... Jo, po do të thot aji që kam dërguar aparatura me sensor... A ty thë armatosi me printera e skaner. Ose bëja nuk e ka tagri njerë me të ashtu. Mirë, e lëmë të sepse ajo është më tepër simbolike me gjitha të... Vetëm një fjallë. Po, një fjallë. Vetëm diçka. E mbyllën ri. Një pas shumë rëndësishme fatikisht ka gjithmonë kur ka zgjedhje, partia mbështetëse ose mirë themi majoranca, bën aty që quhet shndërrim i administratës shtetërore në administratë zgjedhore. Por një muaj, 30 ditë, 60 ditë, ata vijnë vetëm në dispozicion të zgjedhjeve. Ky është momenti realisht sepse ka lehtësi vetëm dy fjali. Lutem një fjali ka. Po derisa ka bërë 6 vjet do të thotë se ka aq të lehtë. Shumë rëndësishme. Përderisa me dosjen në fjalë ka bërë 6 vjet. Një sekond, vetëm diçka. Do të thotë se nuk ka aq të thjeshtë. E di pse është rëndësishme. Në një proces zgjedhor, për të mbledhur vota më të rëndësishëm janë burimet njerëzore, njerëzit e kanë pushtet, jo paraja. Paraja është sekondare. Njerëzit që kanë pushtet, që kanë fuqi, që kanë mundësi, që të ofrojnë diçka, ata janë realisht ata që mbledhin vota. Dhe këtu do duhet realisht ta ketë si target për mendimin tim SPAK nëse do dy fjalit dhe mbylla. Kjo punë është OSBE-s që armatosi SPAK-un, më duk se i premtimi në atë kohë, para shumë vitesh Sali Berisha... është në thojë armatosi metafora, po. Për edhe Sali Berisha doli atëre pa të thonë që ndoshta Pentium 4, tha, nuk ashtu do bëjmë, po 5. 3 dhe 2, tha, dy asjel gjithë në përshpia. Për te humorit të Anërit të Kreshnik, një pyetje me spec se radhe. Marim një rajon të nxehtë që ka Shqipëria dhe SPAK ka indicje që drejtues të partive kryesore në mënyrë specifike, po tentojnë të lëvizin rezultatet zgjedhjeve. Mund i vërë në përgjim pa djetin e tyre? Këta drejtues mund jetë në nivelin shumë të lartë të politikës shqiptare. Mund i vërë në përgjim, pra është një mënyrë që mund të operot, apo jo? Unë do të thojen, ratë parë nuk duhet lejuar. Pse? Se ky është edhe i diskutim i rëndësishëm. Ky është diskutimi vetëm. Fillimisht nuk duhet lejuar, sepse do të hapte një precedent shumë negativ, i cili në të ardhmen mund të keq përdorej, që do të thotë, në një moment sa, nëse sot kemi një prokurori që ne mendojmë që është e pavarur, në një moment saktuar, ajo mund mos jetë e pavarur dhe këtë praktik mund filloj të aplikoj të kundërshtarët politik. Unë mendoj që është e tepërt që kandidatët apo kryetarët e partive në fushat elektorale të vijen në përgjim. Mendoj që kjo nuk është edhe eksperiencë në praktikat europiane. Mendoj që ka forma tjera për të shkuar tek sigurisht në kushtet e flagrancës apo kur ka provat mjaftueshme që ata po kryejnë krime, sigurisht që
ka detyrimin prokuroria për t'i vendosur në përgjigje. Po në rast se ka denoncim të një kundërshtari për shembull, për kundërshtarin tjetër. Spaku atë. Ka detyrim. Kjo çështja e denoncimit mund të filloj prapë dhe denoncimi të filloj të keq përdoret, që do të thotë sot shumë thjesht mund të gjesh dikë me 1000 euro që të shkoj të bëj denoncimin, ha? Pra një parti se ka asgjë të çoj dikë, thotë shko denoncoje. Pra duke e financuar dhe kallëzimin penal ndaj kundërshtarit politik. Unë mendoj që kallëzimi penal thjesht duhet të plotësoj disa kritere derisa prokuroria të shkojë te kërkesa që t'i drejtojë gjykatës për përgjime telefonike. Praktikisht po flet për standardet e Spakut Krishtin. Po sigurisht po flas për një standard që duhet vendosur i cili jo vetëm te krimat zgjedhore, po për çdo krim tjetër duhet aplikuar. Unë personalisht nuk do e dëshiroja. Ka mënyra tjera për cilat ka mjete të tjera për të kërkuar provë. Mendoj që përgjimi duhet jetë rasti i fundit dhe mos jetë kështu krejtësisht filloj të bëhet si një lojë e cila mund të jetë në një moment caktuar shumë e rrezikshme. Unë nuk e preferoj këtë historinë e përgjimit. Mendoj që krimi elektoral në këto zgjedhje mund të jetë i përhapur edhe i dyfisht për një arsye tjetër. Siç e keni bërë në re, tashmë mund të ketë krim elektoral dhe brenda llojit, brenda partive. Për shkak të listave të mbyllura, kandidatët në listat e hapura kanë filluar të trafikojnë vota brenda partive dhe mendoj që do bëhet kërdia edhe në numërim, që do të thotë do ketë një orientim të partisë se kush kandidat duhet fitoj nga lista e hapur dhe kush është më i preferuar. Ajo është vjedhje që do vjedhë njëri tjetër në histori tjetër. Nga eksperienca. Kjo që thot Kreshniku është e pamundur, sepse çdo kandidat, më fal, pap, të lutem. Kjo që thot Kreshniku është praktikisht e pamundur, sepse çdo KZAZ ka ato 4 tavolnat e veta dhe kandidatët e partive kanë vëzhguesit e vet. Okej. Pra, nëse mos të e pamundur se ka ndodhur. Të lutem, mund të ndodhë. Edhe 2021 ishim vëzhgues. Çdo deputet ka të drejtën të ketë vëzhgues në sallën e numërimit të zgjedhjeve. Po çfarë bën vëzhguesi se proces verbali nuk e mbush